që thonë Lia i marë. E kam një telefonat. Alo. Alo. Apo më dilë. Përshëndetje, zotri, kush telefonon? Sheke nga Suedia. Sheke, sheke, apo? Po. Po. Ok, nga je këtu në Kosovë, sheke? Peja. Peja? Po. Po, a i keni bo të ushi të regua mas pare? Jo, më ku me bo në të ushi këtu në Suedi. Aha. Ja, ja. Veqë po, për ushqim, ke cilin ushqim po, preferon, cilin ushqim preferon më shumë, kështu tregom zotri. Qa ka me lukë, speca dolë, ma pasull, mish me lakë, na peti ha tu. Okej, okay, po që tot, që tot katërta, që kom zxedhon, zxedhe njënën, a kina njët preferume? As njënën hiqë, se këtë qpif me jënë, këtë pojnë zararë. A ki për një me? Pash për një me e kom. Qka hanë kë? Këtë me lukë, sa po? Me asi, jom supa, për shambull. Supa, gjellëna, që bërë. Gjellëna, po. Okej. Okay. Edhe po vishë një pite, ma konda është baklasorma, nëse dini qëka baklasorma. A, po qërë se di qëka baklasorma. Baklasorma në pej, zakonisht të bujnë baklasorma, po është te përushim një të dyuni, jom prej asojone, po së pej. Qajo pite është e mirë. Po. E ka, ja ka lofshit mirë e ditë. Faleminderit shumë zotri se isha duke të pyet për pitën. Ç'është kjo pite? Vetë pak se smoj pa ju tregu kështu në fotografia. Nuk pas kam dëgjuar ndonjëherë. Megjithatë, e di që me vjerrën time pa kemi probleme kështu. Alo.